أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الذي خلقنا في أحسن التقويم والذي جعلنا من المسلمين والذي جعلنا من أمة محمد عليه أفضل الصلاة وتم التسليم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Falënderimet i takojnë Allahut Dhul Xhelal, Krijuesit të gjithësisë, Ai i Cili i Lartmadhërishëm është që na krijoi në formën më të mirë. Allahut Dhul Xhelal i takon falënderimi që na bëri pjesëtarë të Islamit dhe na bëri pjesëtarë të Ummetit të Muhammedit, Paqja, mëshira dhe begatitë e Allahut qofshin mbi të Dërguarin tanë, për familjen e tij, mbi shokët e tij, deri në Ditën e Gjykimit. Ne jemi në muajin e Ramazanit, muaj i mëshirës, muaj i begative. Muaj të cilin Allahu i Lartmadhërishëm e bëri mëshirë për ata të cilët respektojnë urdhrat e Allahut, agjërojnë duke qenë të përkushtuar në agjërimin e tyre, agjërojnë edhe ata të cilët nga pamundësia për të agjëruar, për të ndenjur pa bukë dhe pa ujë, ata ushqejnë skamnorët, për shkak se ishte sprovë e Zotit. Allahu në këtë formë e bëri që njerëzit të kenë lidhshmëri me njëri-tjetrin, njerëzit të bashkëjetojnë dhe të jetojnë me mirësi. Andaj Allahu Dhul Xhelal në Kur'an në surën Nisa ajeti 36 thotë Bismillahirrahmanirrahim. Wa'budullaha wa la tushriku bihi shay'a. Besonja Allahun. Allahu këtu na urdhëron që ta besojmë Allahun i vetëm dhe duke mos i bërë shok atij. Wa la tushriku bihi shay'a. Dhe mos e bëni adhurimin përveçse për Allahun. Wa bil walidayni ihsana wa bi dhil qurba wal yatama wal masakin. Dhe me të afërmit, me familjarët dhe me skamnorët të jeni të ndershëm, të jeni të mirë, t'u gjendeni në ndihmë dhe t'i respektoni. Wal jari dhil kurba wal jari l xhunubi was sahibi bil xhemb. Edhe me atë fqiun të cilin e ke afër, por edhe me fqiun të cilin e ke larg. Was sahibi bil xhemb dhe me shokun e jetës i cili të shoqëron gjithkund dhe gjithmonë. Webne sebil edhe me udhëtarin i cili është nevojtar. Wa ma malakat aymanukum, dhe me ata të cilët i keni nën pushtetin tuaj. Inna Allahe la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allahu me të vërtetë nuk e do atë i cili është arrogant dhe është nga ata të cilët mburret. Prandaj, le të jemi të mirë me prindërit tanë. Le të jemi ata të cilët në këtë muaj të Ramazanit t'ju përkushtojmë kohë dhe të kontribuojmë për të mirën tonë dhe për të mirën e harmonisë familjare te prindërit tanë, fëmijët tanë, fqinjët tanë, shokët tanë dhe te të gjithë nevojtarët, që ashtu siç ne e presim Ramazanin me shumë kënaqësi dhe kur vjen Ramazani të gjithë kënaqemi që është muaj i cili na jep emocion, na e kënaq shpirtin, na e kënaq zemrën, Le të mundohemi që këtë ndjenjë, këtë kënaqësi ne t'jua ofrojmë edhe atyre të cilët kanë nevojë për këtë dhe vetë askush nuk mund ta arrijë këtë. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Ai i cili ka besuar Allahun dhe ditën e gjykimit, ai le ta respektojë dhe le ta nderojë mikun e tij. E ai i cili ka besuar në Allahun dhe ditën e gjykimit, le ta respektojë fqinjun e tij. Andaj, le të jemi ata të cilët do ta ndajmë këtë muaj të Ramazanit duke ia mundësuar secilit që ta përjetojë muajin e Ramazanit me kënaqësi, duke ju ndihmuar atyre financiarisht, duke mos hidhëruar ata, duke ju qëndruar në ndihmë te të gjitha sprovat me të cilat ballafaqohen. Le të jemi shembull më i mirë. Porosia ime për ju të nderuar besimtarë dhe besimtare, përderisa jemi në këtë muaj të Ramazanit është Nëse doni që Allahu Dhul Xhelal t'ju ndihmojë, ndihmoni të afërmit tuaj, fqinjët tuaj dhe sidomos prindërit tuaj. E nëse doni që Allahu t'ju furnizojë për atë që e meritoni dhe për të gjitha veprat e tjera për të cilat Allahu na ka dhënë shpërblime të mëdha dhe risk që ne ndoshta nuk i kemi merituar, Andaj, respekto fqiun tënd, ndero komshiun tënd dhe ndero shokët e tu. Ji shembull i mirë. Wesselamu alejkum wa rahmetullahi wa barakatuh.